Që është karakteristikër që është përcaktuar edhe çmimi, do të thotë një farë mënyre që nuk kupton se në bazë ligjit për zgjedhjet e që është po ashtu pjesë e kësaj rregullore, përcaktuar që media që duan të shesin, do të thotë reklama gjatë fushatës së zgjedhjeve, çmimi duhet të jetë, do të thotë në bazë të një çmimi në 6 mujorin e fundit, do të thotë që mediat i kanë shitur, do të thotë për reklama, do të thotë për biznes apo për çështje të tjera që atë transmetimit të tyre. Po ashtu janë përcaktuar parimet të cilat një farmyre e garantojnë integritetin e zgjedhjeve, që nuk kupton që çat debateve zgjedhore, mediat të cilat duan të morin pjesë ose të monitorojnë zgjedhjet, duhet të sigurohen prapë që çat organizimit të skemës programore, çat debateve, diskutimeve në për studio duhet të trajtohen prapë të trajtohen të gjitha subjektet në mënyrë të drejtë dhe në mënyrë të barabartë. Nëse morën për shembull një temë, nëse të jetë një media dhe do të organizojnë skemën programore në 5 fusha, drejtësi, mjekësie sociale, ekonomi, financa, politikë të jashtme, kjo nuk kupton që nëse 20 subjekte politike do të marrin pjesë, ajo media, nëse nuk mundet të thraste 20 subjekte politike brenda një dite, do të ndaj që të themi të skemën programore për 5 ditë, ku në për çdo ditë do të thotë të thrasë të gjitha partitë politike, të të t'i ofrohet minutazha e njëjtë gjatë të botit politikë. Po ashtu, media duhet të jenë të kujdesshme që gjatë ndarjes së kohës për subjektet politike ta mbajnë me minuta, në mënyrë që do të thotë ta kemi një trajtim përsëris të barabartë, ekuilibruar dhe balancuar për të gjitha subjektet politike që marrin pjesë në zgjedhje. Pjesë tjetër është Pjesë tjetër është ato që ka e përmendi edhe e toni që ankesa të thëtë nga KPM një familje të të trajtohen prenda një afati shumë të shkurt kohor, do të thëtë janë të përsaktur afate tjera të cilat zbatohen në rast kur KPM ka ankesa të thëtë gjatë nga subjektet të thëtë që një farmyre mund të janë subjekt i keq informimit apo shkeljes të drejtave të tyre, të që nëse do të thotë një subjekt ka një ankesë në KPM, KPM është obliguar që pranda 5 ditëve do të thotë të kthej përgjigje dhe atë përgjigjen e farmyrës do të thotë ta publikojë në websajtin e tyre. Në rastet e zgjedhjeve të jashtëzakonshme ky afat është zbritur në 3 ditë. Do të thotë varësisht nëse kemi zgjedhje të rregullta apo të jashtëzakonshme do të thotë afati është 5 ditë dhe 3 ditë kur KPM duhet të thotë të marrë vendim. Është me rëndësi të cekët që do të thotë edhe raporti i progresit për vitin 2023, edhe për vitin 2024, po përsëris edhe raporti i ekspertëve të vëzhguesve të zgjedhjeve, në një farë do të thotë i kushtojnë rëndësi jashtëzakonisht të madh integritetit të zgjedhjeve. Për dallim ndoshta nga fushatat e mëhershme, nëse zbatohet, do të thotë kapitulli që ka të bëjë me rolin e medjave në zgjedhje dhe kjo rregullore, do të kemi ndoshta një debat shumë përmbajtësor në për debate politike, dhe do të kemi, si të themi, ndoshta më pak zhurma ose më pak sulme verbale, sulme do të thotë ndaj personit, këtu që subjektet politike në farë mënyre çat fushatës duhet të trajtojnë temat që janë përmbajtësore, përmes të cilave në farë mënyre e informojnë qytetarin për plan programin e tyre.